الله غفور رحيم يغفر ذنوبه ارجو الرب الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، إن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، فرندريمي تقن فتم الله تما ذريشم صلوات من محمد صلى الله عليه وسلم شوكت تيدا تتسلت افاصل متمير دير انديتا اجكيمت ادرقومي الله صلى الله عليه وسلم عين نالا امري نيفا بر سيندة تتسلت ينمت رزقش من نأمتي نتي أمت تسلين أما شري الله سبحانه وتعالى دت كل أدرقوي محمد عليه الصلاة والسلام إسلي اشتفت نيريو تش إنديانتا ذين بيت أميت أذن برابا إذا بس ديكي ستي صلى الله عليه وسلم اشتعي إدرقومي الله إتسلي من دون تبركت أمت عندنا خلان نثسار تماظ prej fjalve, në kalon një pasuri, në kalon një pasuri shumë të madhe, sallallahu aleyhi wasallam, kur në ka lajmërua për rreziqet që do të godasin umetin e vetë. Umet, i ati sallallahu aleyhi wasallam jemi ne, o vëllezër, që jetojna dhe themi Muhammedur Rasulullah, dhe e lexojmë librin e Allahut, dhe mundohemi me praktiku këtë sunet pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, e ky i dërguar i Allahut, Muhamedi صلى الله عليه وسلم او لزر اي نوك كاتين ادرغومي اللهوت مشبير تهومبر مشبير ديسفاته اسيهر عندي نهاديث انشاء ترسمتون امام احمدي انقا ابو ذري رضي الله عن ترغون سي اكان دجو تدرغومي اللهوت محمد صلى الله عليه وسلم سكثون ليس الدجال اخوف ما اخاف على امتي ليس الدجال أخوف ما أخاف على أمتي كثن نكش دجالي أي نغا يتسلي فريقوهم بر أمتي انتي مسشومتي نكش دجالي أي نغا يتسلي فريقوهم مسشومتي نغا أمتي بر أمتي انتي ولكن ميربا كرش بيت صلى الله عليه وسلم كشت جايا نغا يتسلي مسشومتي فريقوهت محمدي صلى الله عليه وسلم بر أمتي نبت كترقو كثن ولكن الأئمة المضلون الأئمة المضلون إمامت تيد ذيو انتيرت الله نارويد نغاتا إمام الله نارويد أرويد أميت الإسلام نغاتا إمام تتلت نوك كان شبيرت أسونيت محمد صلى الله عليه وسلم تتلت نوك من دوين سيباس أصالتي كمن دو أي عليه الصلاة والسلام ذا صحابة تي تكارن دي سهديث تيرا نغا محمد صلى الله عليه وسلم se mësë shumë ti që është frikue për umetin e vetë el munafik alimi lisan ka thënë munafiki i cili e ka gjuhën e djetarit munafiki i cili e ka gjuhën e djetarit kështë halli umetit sëtë kështë përgjigje e shumë njerëzve të cilët kanë fobi për islamit. Kjo është përgjigje për shumë njerëzit të cilat janë pjesë e islamit sot dhe prezentojnë islamin sot. Kjo është përgjigje për shumë prej njerëzve të cilat akoma e shohin, vazhdojnë duke e pa hallin e umetit islam, duke qa dhe dënez vetëm me ligjerata, duke mos marë kur gjë prej hapave për këtë umet të cilin e kalon neve Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam. A thu vallë muslimani, kur të shë gjendin e muslimanve, vetëm du të me qajt? A thë valë muslimani, kur të shë musliman duke uvra, vetëm du të me kajt? Vetëm du të me mojt ligjerata?
vetëm do të më lidhë ndihma humanitare. A thu vallë muslimani nuk guxon më as gjatë dorën e vet llat musliman ndonjë. A thu bë kjo krim, edhe zullum, edhe luftë ndaj njerëzisë, edhe mos insallah kanë kanë kjo. A thu vallë kur u bën herat e umetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për kriminalve. A thu vallë kur u bën herojt e një populli, herat e një populli, Allah i shtoft atë heroj. Kur u bën në umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kur ka qenë kjo sunnet i haxhallarëve vëllezër, kur ka qenë kjo sunnet i xhamive, kur ka qenë kjo sunnet dhe traditë e muslimant që herat e vet ata mi shkatru apo ato mi azhësu apo ato mi sha apo ato me thonë se nuk janë pjesë e umetit apo ata nuk janë njerëz i valid apo kush i ka autorizuar ato njerëz me prezantu umetin islam. Wallahi ato njerëz i ka autorizuar Allahu subhanahu wa taala. Deri kur, vëllazër, duhet shkijet neve në dunja, po masant e dunjas të cilet lujnë, shah, me njerëzien, po në veçanti me musliman, deri kur ata duhet me në ardhë, me ne qilë sytë. Kur Allahu subhanahu wa taala në ka qilë neve sytë në dunjë, në Kur'an, shumë herët. Prej kur, vëllazër, gjeneratat e muslimanve të para, prej hoxhallarve, deri te fëmija i muslimanve, i kanë pasit e qelë të vetë. I kanë pasi të cilë të vetë. Nuk ka ardhë dikush një u qelë sytë. Andate ata nuk është dashtë me ardhë me bo masakra, sikur që i bëjnë Siri, e sikur që i bëjnë Irak, e sikur që i bëjnë Afgan, e sikur që i bëjnë në për burgjet e gadishut arabik punëtort e masanve, e sikur që i bëjnë Sudan, e sikur që i bëjnë në tokat islame, e sikur që i bëjnë ndo një herë dhe këtu pari edhe bëjnë në la. Nuk du të me ardhë dikush prej tjerë me në qelë sytë. Andaj u lezër, mos në mashtrojnë e fizionomit. Ajo nga e cile ka në frigu Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem ma shumë se dëgjalli, kuptoni bukfalisht hadithin. Dëgjalli është alarmi kryesor të cilën e kanë dhanë pejgamberët e Allahut. Alarm më të madh se për dëgjalli nuk kanë folë, por më të rrezikshëm për neve dhe për shpirtin ton, edhe për shpërtimin ton, që në kanë imam të devijum, imam të cilët ka mundësinë e kanë mikro vlezë dhe me qalme dhe kapuqa. Njerëzit të cilët pas kanë shpirtin e humbjes edhe disfatës, vallaj nuk e konë Muhamedi s.a.s. shto. A i kanë vra Muhamedi s.a.s. shok? I kanë vra. A është dorzue? A ka pas depresion? A ka shku të shpia ka kajtë si ku gratë? Sallallahu aleyhi wa sallam. A e kanë masakru Hamzën? Ma dje ja kanë ngranë, ja kanë hangur mushkrit. Hamzës, masakër a kona ja. Sallallahu aleyhi wa sallam. Që ka bërë a.s. është mërzit, pa është mërzit. Ama ka shku ka kajtë si kur gratë? Ma dhja të gratë të sahabëve radiallahu anhum, e gjimain, ata e kënë kuptu këto mesajë, o lezër. Ata dhe rikur, o lezër, kanë me leju muslimant, me pas imam të tilë, el e immetul mudhillun, e dinë ku shenë imam të devijum, imam është dënjani për njerëzë i cili e odhesh një turnë të poplit. Imam është dënjani për të cilin thë njerëzë, unë jam me hoxën filan, unë jam me filanin. Unë janë gojë filanit derset. Apo si kur që ndëzojnë. Unë nuk njëfë shumë ty, ama e ndëzojnë filanin. E kështë më ratë, tamam, alhamdulillah. Alhamdulillah që e ndëzojnë filanin. Ama kjo është një rrugë, një shin, përka gjenete, apo përka gjehenemi. Ku të qojnë ato tyje? Ku të qojnë ato tyje? Së shpejti vjen melekul mauti. Së shpejti vjen dalja para Allahut. Na muslimant, kështu dhëmi pasenet. Muslimant e parë, ato që i edukoj Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem, ato e shihin meselen se une jam të dalë para Allahut. E qka i thëmuna Allahu subhanahu wa ta'ala? E qka i thëna na Allahu subhanahu wa ta'ala? A nuk është këtë dini Allahut wala unë wa bara, misim dhar misim? A nuk është këtë dini Allahut subhanahu wa ta'ala që ja qelë sytë besimtarit shumë vite për para? A nuk është kjo feja Allahut subhanahu wa ta'ala që e inspiroj Omer ibn Khattabin, i cili nuk ishte me la që Gjibril me i ardhë me pasë pas shumë viteve, pas ka me pasë fukarallëk, edhe mi e omar pasurije në muslimanve, edhe mi e shpëndat gjithve. A nuk duhet musliman sot me pa, me shqyte vetë, se nuk guxojnë musliman sot, mi e ulan qështin e vetë, ndorë të tjerve. Nuk guxojnë mi e ulan, kur njëherë një personi i cili është rathar, vallahi është rathar, është imam i devijum, është imam i devijum, qoft imam i pesvaktit, qoft imam i khatibit, qoft imam udhëhec,
Farë do kofë e person, ai i cili shikon interesin e vetë personal, fillimisht, qoftë interesin e sigurisë personale, qoftë interesin e sigurisë të xhepit, qoftë interesin e sigurimit të një shtëpije, të një pallati të vogël në këtë dunjë, të cilin nuk e merr me vetin vërr, vallahi është gash, është rrethar, që është mallkuar në gjuhën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ai imam i cili jeton në mesin e muslimanëve, ai traton muslimanët. Vallahi ai i cili uashon muslimanëve herojt. Ai është rrethar. Vallahi plus ajo që bëhet në kohën e sotit është pa ndonjë rezistencë. Pa u marr njëri në polici apo ndonjë dhomë, pa ju kërcënuar spak, dalin i thënë të sene. Vetëm pak, as kombë nuk ju levizin njerëzve, heq. As kombële nuk ju levizin tjertë. Me njëherë, u ajapim qatë që jetojnë. A thujna na që to nipa dhe sternipa, a thujnë, valë na, e këna trashiku që këtë islam nga Muhamedi s.a.s. nga sahabët, a i na që to musliman o vlezër na. Pse flasë këtë temë o vlezër, nuk është kjo me shkelin mbi qafën dhe supën e dikujna. Nuk janë këto fjallë që du të mi thonë na, apo të gëzohemi dhe të rritmi për mes trimnis dhe heroizmi dikujna për njerëzve jasë njëherë. Ama ajo qka na dhem neve, ajo qka nuk është prej islamit, është që ka thonë Allahu Gjellera në surta Ankebut, në Mekke, kur ka qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, në ka të regu ka thonë, vëmi në nasi, ka prej njerëzve, men idha udhije fillahi gjale fitnet e nasi ka adhabillah, ka prej njerëzve, të tilë, kur vjen dënimi Allahut, kur vjen të pagun të atimin e rrugës Allahut, të pagun të atimin e ullzimit, nuk është njajtë më konë shka edhe më konë musliman. Allah zërë, ju që gjeni anë në gjami dhe jeni rritu ka kibla, ka qabja, ka ullzimi juve, ju që i falin një 5 vakt, ju të pagun të atim jo. A i të atim së paguot me DTV në Macedonis, jo. A i të atim paguot me një sakrifis dëvogër, një fjalë që ja thot njeri jo, me një mos ndjekit të një imamit të devjum duke duke ta mundsu Allahu subhanahu wa taala mi pasendet çish duken tamam si duot. E mirë për neve nëse Allahu na ka qit për ligë neve. E mirë për neve nëse Allahu na ka qit për ligë. E nuk jemi në radhën e njerëzve që ndihmon këtë ummet. Iza udhiya fillah ja'ala fitnatan nas ki adhabillah. Allahu jalla wala ka thon ka për njerëzve të till. Kur ata të dënohen të pasojnë në rrugën e Allahut pak, të pasojnë pak, të djersën pak, të frigohen pak. Laringu t'ju lëviz pak prej frigës, normal kjo është. Shumë normal, Musa a.s. është frigohë vëzër, ama jo frikë e cila e ka quet ta lenë rrugën e Allahut, jo asë njëherë. Po frikë e cila ndështë edhe më shumë e stimulon besimtari, nga se dhe besimtari ka mundë si mu frigohë, ama jo në besim dhe në akide mu frigohë, jo. Jo me u dridhë mire rrugën e Allahut, par ajo frikë e cila njërë të këthenë brapa një hapë edhe 5 për para, insha Allah. Musa a.s. kër i pa gjërë këmit, u frigu. La, Musa, la të khaf. O Musa, mos u frigo. Ki ishte shpaldi Allahu Gjellewala. E si për para, usës. Nuk u ndalë nga rruga Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sot në kone sotit, shumë mesajë i mri njerëzve. Mesajë. A thu valla të mesajën, du të me ndikute muslimani? A du të me ndikute hoxha? A du të me ndikute thirësi? A kanë ndikute sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? A thu valla të farë njerëzi kanë nënkara to? Ato pas kanë jetu në këtë dunja, ma shpirtin e pas kanë të basë gjennet atje, inshallah. Pas kanë mendu për atë botë atje. Ando e vlezër, na du të mendu për botën tjetër ma shumë. Du të mendu për botën tjetër ma shumë. Në atë moment, kur umenti islam, është dhanë pas dunjas. është dhanë pas veturave. është dhanë pas gjepave. është dhanë pas sultanave. është dhanë pas bartjeve të muhabeteve. është dhanë pas shkeljes mundit të njerëzve. Duke u ngrit vet aj, është dhënë pas asaj se unë nuk e ndjeki kërkan, apo unë jam muçtehti në veti, unë nuk më intereson filani, unë si jap llogari filanit dhe kështu me radhë për fjalëve. Në atë moment ka pasu ummeti islam dhe ka shaktuar një defekt të madh, i cili vështirës të përmisohet, deri sa të përmisohet i gjithë ummeti islam. Andaj kjo është alarm o vëllazër. Alarm o vëllazër nga se hoxhallart dhe njerëz që lexojnë në kohën e sotit, duhet më u tregu njerëzve çat që e besojnë në brendinë e vet. Apo më të mirën për umetin islam, e jo më të keqen, e jo të rathien, se vëllahi Allah i ka malkua të njërësi. Vëllahi prej gjuhës, Allahu Gjellewala, prej Allahu të malkum, prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ata njerëzit të cilët nuk e flasin për umetin islam, janë imam, i kanë vendos njerëzit imam, u amarin fetfan, u amarin mendimin, u andëgjojnë derset. Dhe ata, janë nga shun e të rathien umetin islam. I dërgomi Allahu sallallahu alajhi wasallam ka thonë, me nga shëna felejse minna. Kush na thon neve, nuk është prej neve.
Kush na tradhon musliman veneve, nuk është prej neve. Tradhtia o vëllezër është milion musliman gjithësuas. La yadhurruhum men khadalahum, sikur me ditë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sikur me pa një tren duke hec, duke mos interesuar të trenit, kur gjash ftoft anzetat kush e ndal rrugën, duke ecë përpara umat islam, kështu e ka pa Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, at hadith ka thon, la yadhurruhum men khadalahum, kush zbrat nga kë tren, nuk i ban dëm trenit. Kush zbrat nga kjo rrugë, e lekët rrugë nuk i ban dëm. Wala men khalafahum as kush e kundërshton. As kush e kundërshton. Sot është duke u jetu umeti islam atë piknisin e vetë ku e vendosë në përgjësi në botë, i vendosin e të vetë. Jo tjertë. Me vite kanë kalu o vlezër, kanë arë tjertë për neve kanë bëmabet. Kene ndëgju Versajen, kene ndëgju Bukureshtin, kene ndëgju e mledhet shumë të një histori që mësohen të na, kanë vendos tjertë, ti kanë caktu kofit me vizore. Mere hartën e botës arabe, i shikon vizorat atje. Me kanë drejt bile, në atë shkallë aki Egyptin. Me vizore e nda me Siria. Me vizore është nda me Jordani. Me vizore është nda me Saudia. Edhe kanë nën e imet unë mudillon. Imam të devijum atje. E ma e keqë janë është ovlezër, imam u dhëhet s'pa të devijum të dhëndë pas grave edhe epsheve edhe dunjas edhe se dhe më të shfrenume që egzistojnë dunja bile edhe vetë jë besimtartë edhe shkijet si kanë ato shfrenime që i kanë ata. Edhe një pjesë e madhe hoxhallare papagalla që flasin për ata. Papagalla hoxhallare të cilët imbrojnë ata, o vëllezër edhe prej këtyre trojeve këtu, të na. Prej këtyre trojeve të na imbrojnë. Nuk i ndëgjum të fol për Kingin Abdullahin e Saudis një fjalë. Nuk i ndëgjum duke fol një fjalë për Abdullahin e Jordanit. Nuk i ndëgjum të fol një fjalë për Mubarakin. Edhe tjerë të kështu më radh, ama i ndëgjum të fol ato për udhëhecit e muslimanëve. I ndëgjëm të folë për Usama Bin Laden, për Khattabin, për tjetrin, për tjetrin, për tjetrin, për të gjithë ata musliman të cilët kanë qenë bitë e muslimanve, kur gjo ma shumë. Bitë e muslimanve. Nga musliman kanë dalë ato njerëzi, i ndëgjëm të folë për ato njerëzi, dalin nga bitë e muslimanve, që i bëjnë disa punë, ndunja, duke mos u fokusu kur njëhet, duke mos qenë drejtë, me qenë bërëm sa janë drejtë ndaj qafirave me konët dhe muslimanve. Sa janë drejtë ndaj qafirave, bërëm të jenë njërzit ndaj muslimanve. Unë e di që kjo ndodhë prej frigës që është në zemër, e vërtet është kjo. Ama nëse i friga cak, nëse ki frigë në zemërën tane, hinë shtëpin tane dhe kaj me përgjënat e tua, qaqë. Mos dil me full, ka pas në momentin islam njërës që janë frigu ësëherë, ka pas. Hinë shtëpin tane dhe kaj edhe mërzitu për halin e momentit islam. Ama nuk ban me dal me full, u lezer. Nuk ban me dal me full kundra muslimanve. Nuk bëm me dalë me folë kundra muslimanve. Shumë letë është me folë prej tujtë për dikan. Edhe shumë letë është me ndiku prej CNN-it dhe sitelit. Shumë letë është me ndiku me ngu latasin. Andaj Allahu Gjellewar ka përmene Kuran. Ka thonë, omin kum se ma une lahum. Ka prej juve të tilë që i ndëgjojnë ata. Janë në vesh i tyre. O vlezë, mëse banë veshin tanë. Mëse banë veshin tanë. Mëse mundëso veshin tanë gjitha se në ndëgjue. Musliman të parë, vlijat të parë, ato musliman të parë, që ne kanë sillë neve këtë fej këto. Neve gratis e kina këta, ama ato gratis e kanë pas. Na kina gratis e po uzimin sot. Musliman shqiptar, alhamdulillah, krenar. Alhamdulillah. Për nga e ki këta? Kushta për unë i këta? Sa pare ki paguit? Në këtë dunja këtë si ne të paguon, o vlezër. Një parking sot e ki pas, kanë lanë kërkur një vetur ku e le. Dush me paguit, pa tjetër. E uzimin? Sa një parking kushtar uzimi on? Vallaj, shumë ma shumë kushtar. Le sauti ahadikum, le maudhi u sauti ahadikum. Ka thonë sallallahu aleyhi sallem, vendi i kërbaqit juve, shkopit juve në gjennet, është me i vlefshëm sa dunjaja dhe kejtë që kanë ta. Me i vlefshëm të Allahu sa dunjaja dhe qëfar kanë ta krejtë. Kjo është dini Allahu subhanahu ta'ala, pra ndaj o lezer. Kjo është dhimbje dhe nasihat për zdo janin për neve, për zdo janin për neve, që fejnë Allahu subhanahu ta'ala, mas ja dërzeni e imamve devijum. Se që ka thonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yanzil ilma intizaa. Allahu nuk e merr diturin duke harru prej zemrave dietarve, por e harron diturin duke i vdekh dietart. Vdesin dietart, mbesin xahilat, dhallu wa dhallu, devijojnë dhe devijojnë tjert. Devijojnë vet, i devijojnë tjert. O vllazë, le devijojnë vet. Le fein kokën si dojnë. Çka dojnë të bojnë? Na dhimën. Dëshirojmë që Allahu t'i udhëzon gjithë ato njerëzi, ama ju mos u bëni preh. Mos u bëni peng. Mos ju merë diko shuve si vagon, mi ungre, e me thonë ju, këtë në qojnë ato neve? Këtë në qojnë ato neve? Mos mendojnë
Mos mendojnë tjerët se kanë mundësi e me na projektuem sa si lloj mekanizmash prej jashtë, masont i bëjnë ato mledhet e veta që neve me na programu trunin tonë dhe ata na me mendu si kur që i mendojnë ata. Kështu i kanë bërë shumë prej muslimanëve ndonjë. E pastaj a du të me ardhë Siria, edhe Siria të ndryshme shumë dhe masakrat shumë ta mi qu, mu qu pi gjumit njerëzit me thonë a, Rafidat s'ka nënkon musliman bëshijat, Khomeini s'ka nënkon musliman, Khomeini në qina qicin të dhejtave kure shishmi na sejgjit të rath, është mi vej, mashallah, të dhejtave na kure shishmi në luft, të bo, mashallah, Saddamin kër në bikin sejgjde, mashallah, sa mirë ka nënkon. A ma në të vakt, nërma një s'ka ndit, në kone sotit që shtu me mendua, e imme të më dhillon, mas shumë ti që ka në fregua Muhammedi s.a.s. për neve o vlezër, a dini Muhammedi s.a.s. në ka dhimt neve shumë ma mirë që dim na me dhimt vetën. Këta definicion kupteni. Muhammedi s.a.s. në ka dhimt neve shumë ma shumë se na dim që me dhimt vetën. Aja r.a.s. ka ditë shumë mirë. Ka thonë mas shumë ti frigona për imamve të devijum që ju devijun juve. Keni kujdes nga imam të devijum. Keni kujdes. Andaj vlezër, gjenatët e para të muslimanve. Ato burat të mdoj, pas kanë fitu të Allahu subhanahu wa ta'ala shumë sende, kur pas kanë dëgjuhun për ndonjë musliman që është dunjas, i ka dhimë këtu. Wallahi, që kjo akona e që i ka leviz disa njerëzën kone sotit prej herovet muslimanve. Ata që të herot muslimanve dhe në mila zhduk neve, pa ata janë herot në mesin e zemrave të muslimanve me miliarda njerëzë që egzistojnë, pa s'kanë mundësi i minëzhe për zemra, o vlezër. S'kanë mundësi i letë flasin sa doj njerëzit. Letë thojnë sa doj njerëzit se pse be i ndëgjojnë filan filanin njëri në Facebook e neve së në ndëgjojnë. Po këtu dëshme e parashtu pëjtjën vetës. Vetës, parashtu e pëjtjën. Pse së më ndëgjojnë mu njerëzit e ndëgjë kanë filanin për njerëzve. A është e barabarta e gruja që i pakujnë me pare për me kajtë të vorat edhe të shpia, me nanën të cilës i djekë mushknia, i dhemë zemra për djarin e vetë që i ka vdekë i ri, e ndë barabarta, vëllaj se ndë barabart, nga se nuk ju djekë njëtë, si ju djekë njërtë. Pa në kjo është apel dhe thirje të ata njerëzi, leti i mendojnë pak sendet që i flasin, leti i mendojnë pak sendet që i flasin, leti ndalen nga politika dhe strategjia e disfatës në zemra, vëllaj oj person i cili ka disfatë në mendin e vetë, kur s'ka mundësi me kur fitore jashtë? Vëllaj oj person i cili shkon dhe banë marveshje me shkijet në ndryshëm, para kohësët, nas ngus me zveti, na e dim që për përfundimi ka, këtu pari ka ndodhë. Dimi njëshë në kështë më rrath. Në e dinë që fa përfundimi ju ndodhë. Andaj muslimani nëse vëdës të krenar. Kryen lartë vëdës muslimani. Subhanallah. Andaj i shofim shkijet të ndryshme, levizet të ndryshme. Komunista o vlezër që gëvarën e lavdrojnë. Komunista? Jo për islam? E kanë ba simbol të rezistencës. Ndërsa muslimani të vjemore. Muslimani shpif fetfat të ndryshme. Mendimet të ndryshme. Për herot e muslimanve. Për të resa nuk del umeti islam nga kjo dësvat. Nuk ka mundësi në fush me dal. E sot, masont, po mundohën në Gjenev me bombë, Gjenevën e 2-të, 3-të, 4-të, 4-të, 5-të, ama prej atje në Siri, nuk po kanë mundësi me gjithë opozit, e cila opozit është e trathare, e cila shqitët për pare. I kanë bledo kogja, prej Saudijës, e prej Katarit, e prej Bahrenit, për kamos, i kanë bledo, ama s'kan njëzi në fush. Kjo është e politike disfatës në dunjasot. Qas janë të fatë? Nëse mendoj njërët se ato i kanë kitë senet ndorë, ja, nuk kanë kur gjo ndorë. Por është Allahu Gjellera që i kanë ndorë. Por Allahu Subhanahu Teala është ai cili e ka sil Talutin dhe e ka sil Daudin dhe i cili e ka mujt Gjalutin dhe kështu më radhë, vëllezër. Edhe kjo histori do tjetohet në umetin Islam. Kjo histori do tjetohet në umetin Islam pa tjetër. Kur ka dash Allahu Gjellera me rinjallë këtë umet Islam 79 e teknena, Allahu Gjellera ka dash, mas disa vite me mendodh, ma një men, këto sene nuk janë prej profecis që ne i thëna, se na nuk dinja kur gjo prej profecis, jashtë ta asoj që Allahu dhe peja meri sësëm dhe kam suneve, ma mas disa viteve shumë sene kanë mendodh, dhe vlazër, shumë sene kanë mendodh, në dunja, Allahu Gjellera ka dash mi faktorizu musliman dhe muslimat janë faktor dunja, e mirë për ato njerëzi që kanë lënë këtë tren, mirë për ato njerëzi që kanë lënë këtë rukët Allahu Subhanahu Teala, e mirë për ato njerëzi të cilët leqje kanë lënë për hasedit, prej zilis, prej mlefit të matë që e kanë në zemrën e vetë, ma di flasin, ma di banë punëtor të shkijeve pa para heqë, ma di banë punëtor të tjerëve, të masonve, pa para heqë, vetëm jam mundësue një emision të vogël, e kështë më rafë. Këto janë ato pazaglëti që banë omit në islam, sot, vitit kanë me kalzu shumë prej sende o lezër, kjo është apel dhe të vlezërit, të cilet edojnë për nime Allahun, sa obët për nime këndosh Allahun, se këndosh në gjysë, se këndosh 85%, 100% e këndosh Allahun, edhe na, ta dojnë Allahun 100%,
Nëse na e dojnë Allahu 100%, nëse na e dojnë Allahu 100%, Allahu do të na bjen në sprovë ndë njëherë me familjen, me grunë ndoshta, ka me të prunë sprovë me vlaun, ka me të prunë sprovë me koshien, ka me të prunë sprovë me shumë prej njerëzve, edhe pse njerëz e quajnë këtë akide çmenduri, edhe pse njerëz e quajnë këtë çmenduri, e kështu me radhë, sikur që i kanë quajtur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, në fond ai sallallahu alaihi wasallam i ka prodhuar këto burra të mëdhej cilësitet, nga të cilat janë ndridh Kisra dhe Kajseri. Janë ndridh që të më të mëdhoja në dunja, vëllezër. Edhe kjo është duke realizuar sot në umetin islam, rrugë me kejdil kaidin, edhe pse bëjnë shumë prej kurthave njerëzit, edhe pse bëjnë shumë prej sendeve në dunja sot, vallahi nuk kanë mundësi kur çonë bë. Ama vëllezër, kjo është apel për zonjën e prej neve. Kjo është mesazh prej anës Allahut subhanahu wa taala. A dojmë na që me fol direkt me Allahun? A dojmë na me ardhmë laçi me na fola? Kështu me keriti kanë thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kurashit i kanë thonë, pse nuk vinë me lashet direkt me na folë neve? A dhe na dojnë qështu me në ardha? Jo, nëse dojnë me marrë vese, ato me lashet, qka është puna me lasheve, pëse se vinë e kështu me rath, Allahu Gjellati ka qu do musibetet vogla. Allahu Gjellati qënë do problemet vogla. Ti me ndohë mirë, pëse me këti problem mune? Pëse jemi hotu mune? Pëse s'kam sukses njetu ne? Qka është problemi? Ku do me mqumu Allahu Subhanu Teala gjeje rrugën? Gjeje rrugën? E lum për atë person i cili sot e ka kuptu këtë rrugë dhe mesaj të Allahu Gjellera e mjerë për atë person i cili sa më shumë që ka përgjësi dhe dituri edhe inteligencë, atë edhe i shtot përgjësia të Allahu Gjellera, andaj kujdes, rëziku vjen nga imam të devijum, mos i ndjek njësë nga se nga fundi, vëllazër. Imam të gjamiave dhe imam të partijave dhe imam të udhëhetsive, atë e janë nga fundi, vëllazër. Lusim Allahu Gjellera që Allahu të jëzën. E ti drejton, e ti bandim për fejnë Allahu, subhanu tëra, e ke mushën men, edhe mos të sulmen fejnë Allahu Gjellewala. Wallahi, islami do të ndihmojt, po e ndihmojnë ata, apo na, apo nuk e ndihmojnë. Nga se Allahu Gjellewala, jes të bdil kaume nga i rakum, se dhe një popull tjetër. Andaj vëzër, jetojmë, apo ka jetu me ti islam një periud të marët disfatës, ku disfata është fabrikue, disfata është botue, disfatës i është dhonë vullë, në emër të fetfas, në emër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të islamit, ama sot nuk ka mundsi. Ama sot nuk ka mundsi, më vëllazër. Andaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me sahabët e vet nuk ka pas njerëz me shpirt disfat asnjëherë. Më i vogli muslimanëve nuk ka ishte gabimet ku njëherë. A thu vall atë gjire ka marrë muslimant? A thu vall pas kanë pas probleme psiqike ata apo na kanë probleme psiqike na kanë, o vëllazër? Nga se nëse është bëu luftë fizike për jashtë, 1% apo 10%. 90% të luftës të shbo luft psichike. Është bo luft psichike që me të botu të avec. Me të botu të avec. Me të bo frigacak. Me të bo mudridh. Me të bo me menu se herë, po kojshie e sus këtë punë. Po filoni është, hazër. Ajë tjetëri e sus, unë e së në susi. E sot, Allahu Gjellewarë në dunja, i ka qitë disa njerëzit të cilët, për të cilët marë është më folë vëllëzër. Vetëm në Irak edhe në Sham. Prej Dawletul Islam që është një që kanë formuar shtetin Islam i kanë dhënë prej 2006 ose vëllazër 14000 shahida. Jo civil, nuk janë civil ata. 14000 shahida duke luftuar rrugën e Allahut subhanuhu teala. 14000 shahida nuk ka pak kjo. E vjen dikush për njerëz të fol subhanallahu. Vjen dikush për njerëz të fol goja, shumë lehtë. Edhe me këtë përfundojna ka ndodhur rasti vëllazër kanë qenë te Ebi Zura, një prej djetarët më të hadithit, në shtatën e vdekjes, nuk kanë ditë që ishmi thonë o hoxës të madhe, që li ka ditë me mija dhe mija, qindra mija në hadithit për Amerit, sallallahu alaihi wasallam, ka qenë Ebu Hatim Razi, në një muhadith tjetër, kanë thonë nuk kanë ditë që ishmi thonë marë në dhike me shqiptu shahadetin. Në shtatë vdekjes e konë, muhadith e konë, hoxë e atyra konë, që ishmi thonë, nuk ka kujtu njënit për ative Ebu Zuras, e ka nisë hadithën e fulan, anë fulan, e ka transmitu filani, nga filani, nga filani, nga Muadhi, nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se fjala e kuina prej njerëzve është shahadeti, edhe njëri prej ative ka harruar një transmetues, hoxha prej shtatit të vdekjes, e ka thonë, ka treguar filani, nga filani, nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se kush thot la ilaha illallah dhe ka thonë në fundit, hin xhenet dhe ka ndrojet. E marrë është vëllazër në fol për disa njerëz sot. Te Allahu motën njerëzit jo me bukurie, vëllazër, nuk kena manekena. Nuk motën njerëzit me trashi, nuk kena bildera. Nuk motën njerëzit me këtë sende matën, me takvallak dhe me kontribut që kanë dhënë në islam. Me kontribut që kanë dhënë. A është letë dikush për njerëzve vetë vetë ju vetë, me dëshirën e vetë, me shku rrugën e Allahu subhanu wa ta'ala, me dirëgjakin e vetë, a kanë gabime ato njerëz janë. Ato musliman janë. Ato jenë për gjakit dhe mishë edhe kocit. E ato njerëzve si kur në krejtë. E ta shiki disa njerëzve snajperista, që të ndarën me lupë, edhe gabime të uabën, a gabime të vetë nuk ishojnë. Edhe flasim prej vendeve që nuk janë heqë.
Vallahi sot nuk më nuk më fol për Tetovën. As për Kumanovën s'në fol. Se smer vesh kur gjopra ti çka ndodh. E jo, të folesh ti prej një vendit, prej thujt të folesh për një vend atje larg 5000 kilometra që hekin musliman dhe një kanë probleme shumë më të mëdha se janë ato probleme këtu. Lutim Allahun xhelal që Allahu subhanahu wa taala ndihmon musliman të çetë. Allahu xhelal ti mbron musliman nga kurthat e kurthaxhive. Allahu të mbron prej imamëve të devijum. Që Allahu xhelal të na çon imam të drejt. Lutim Allahun xhelal që Allahu subhanahu wa taala ishte hoxhallat e drejt. Në këtë umet, lusim Allahun Gjellë Vala që Allahu Subhanahu Wa Ta'ala të mbledh shtu në Gjellëtul Firdausul Aala. Gjdo dit që jetojmë të nafron Allahu të aj, në largonë Allahu prej shejtanit dhe kurthave të ti. Lusim Allahun Gjellë Vala që gjdo mu gjajt që lefton rrugun Allahu të ndihmon, të plegosit e musliman vë Allahu të shëron, të brengosit e musliman vë Allahu të largon brengat. Lusim Allahun Gjellë Vala që Allahu Subhanahu Wa Ta'ala këtë ftat të madh musliman të irun, musliman të imron, Allahu Gjellë Vala të ju banko në këtë nëzet. Lusim Allahun Gjellë Vala që Allahu Subhanahu Wa Ta'ala gjdo musliman i cili ka dal rrugën Allahut, Allahu të ndihmon. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.